edhe në kanalin tim në YouTube. Si që shikoni, kemi marrë 1 kg sardela dhe do t'i lajmë këto dhe do t'i bëjmë në furrë. Sardele kësaj radhe, me që në pazar kishte të freskta, atje ku i marruna, edhe më sugjeroj që të mira sardela kësaj radhe, me që ishin të freskta. I pastrojmë sardelet me ujë të rrjedhshëm, të bollshëm, qezmën e mbajmë kurdoherë se sardelja ka lepet edhe gjakun e saj. Unë i pastroj, ua heq kokën, nuk i dua me kokë, ua heq edhe tek barku, edhe ato lepet e vogla. Por sardelën kësaj radhe neve do ta bëjmë në furrë. Nuk do ta bëjmë të skuqur apo të pjekur në zgarë siç kemi bërë sa herë. Sardelja është një peshk shumë i ndyrshëm dhe i shëndetshëm, si për të mëdhenjtë dhe për të vegjëlit. Mua ma ha shumë luka, ndaj dhe marrë pothuaj se çdo javë sardelen dhe ja bëjmë më shumë herë në furrë që mos të ketë shumë i ndyrë. Si që kemi larë peshkun, tash i e marim dhe të t'ju mësoj një mënyrë tjetër si mund t'i heqim kockën ose mund të heqim kockën e sardeles. I hedhim, kemë marrë një tepsi, i hedhim pak vaj. Në qofë se doni ju mos i hidhni vaj, sepse edhe nuk ngjitet ajo sardelja tek tepsia, se është vetë i ndyrshme si peshk. Po unë i hodha pak letrës. I marrim sardelet, i vëmë një nga një dhe i hapim në mes dhe i heqim kockën që ka sardelja. Se kësaj radhe ne do t'i bëjmë 2 sardele bashkë, që ato të mbajnë edhe lëngjet e saj, po dhe mos na piqet shumë që t'na bëhet shumë e thatë. I hapim një nga një, kjo është një mënyrë shumë e mirë edhe për t'i pjekur në zgarë në qofë se doni, kini mundësi t'i doni këshumë. Por, edhe sardelja në qofë se është e freskët, kini prapë mundësi t'a bëni me salës dhe me makarona. Atë do t'u e tregoj në video në tjetër. Një video, do kemi në një video së bashkë dhe do t'u e tregoj atë si do t'u bëjmë sardelja. Po kjo mënyrë është e shpejtë dhe thjeshtë. Peshku ju pëlqen shumë, keni mundësi të keni çdo javë t'i gatoni si në furrë ose si ta bëni në zgar ose të skuqur në digan. Edhe mund të bëni edhe me salcë vet ose me limon, si do ta bëj unë, një salcë me limon. Kemi mbaruar dhe sardelet një anë të shtresës, ju hedhim kriv, piper të zi, edhe i rigon të fat. Që të vazhdojmë, do më thënë me shtresën e dytë të sardeles, që të divëm nga lartë. Shpresoj të ju pëlqejnë këto recetat e mia që boj. Dhe më shkruani sa më shumë komente poshtë edhe çfarë dëshironi që t'ju gatuaj edhe si mund të gatuani juve sardelën shtëpit tuaja. Më shkruani te komentet si e bëni. Këtë pjekur e dim të gjithë që bëhet e pjekur apo e skuqur në digan. Nuk e di kishit parë ndonjëherë që i hiqet kokë kockës sardeles. Më shkruani poshtë te komentet. Edhe tash kemi mbaruar. Ju kam lënë 3-4 sardele kështu, si do të shkojmë si do piqen dhe të tjerat i kemi bërë lart mbi njëra tjetrën. Ju hedhim krip, piper prap. Në qofse nuk i doni me krip, mos i hidhni, sardelja hahet edhe pa krip. Unë për të herë peshku e kemi futur në furrë në 180 gradë për rreth 50 minuta. Kemi marrë një kokër limoni e shtrydim, bëjmë salcën e sardeles. Do t'i bëjmë me limon këtëra dhe jo me salë të domate. Shtrydhim një kokë limoni. I hedhim vaj ulliri, krip dhe rigon. Dhe piper të zi. Si që hodhëm sardeles,
Ashtu do ta vazhdojmë deri në fund me këto erëza, nuk do përdorim erëz tjetër. Si do ta përdorni në fillim me çdo erëz, ashtu do ta përfundoni sardelen sepse humb shijet e saj. Dhe nuk i ndiejm shijen e saj sardeles. Ose çdo lloj peshku, jo vetëm sardele, por çdo lloj peshku ose çdo lloj mishi. Keni mundësi ato erëzat që do të përdorni, që në fillim mund t'i përdorni deri në fund të gjellës, nuk mund t'i ndërrojmë erëzat. Ja dhe sardelja është pjekur e kemi nxjerr nga furra, as nuk është farë që të thahet, po ka ngelur e butë edhe me lengun e saj. Edhe nuk është e tharë, edhe ditën tjetër po t'ju ngelet sardele, keni mundësi ta hani. E hedhim nëpër pjata. Ndërkohë që unë e kam bërë salsën dhe kam lënë në një pjatë të vogël, kushdo e fut sardelen aty brenda dhe mund ta regji me lëngun e salsës. Unë kësaj radhe e kam shoqëruar sardele me një sallat lakër të bardhë me karrota. I kam ngrirë sallatës karrota, lakër, siç bëra salcën e sardeles, kam bërë edhe të sallatës, nuk i ndërrova. Ti hidhja për shembull uthull ose balsamico, jo i hodha limon. Ndërkohë që i hedhim dhe pak salcë nga lart që na ka ngelur, sepse është e nxehtë dhe ka mundësi ta thithit gjithë lëngun e salcës. Ndërkohë që do bëjmë pak reçel prej lule shtrydhe. Për mëngjes është shumë e mirë që lulet shtrydhet pas ka ndalë, edhe neve do marrim ca do t'i bëjmë. Kisha 1 kg lule shtrydhe, 300 gram sheqer, edhe pak rrush do t'i hedh, se më pëlqen rrushi me lule shtrydhe shkojnë shumë në reçel. Nuk e dia e dini. Edhe ndërkohë që ka zier, i heqim shkumën. I heqim shkumën, nuk e lëmë me shkumë sepse shkuma mund na prishë reçelin. Reçeli do në një temperaturë shumë të ulë që mos na ngjitet. Edhe të ju sugjeroja që ta hidhni në një tenxhere që mos të ngjitet reçeli. Ndërkohë që reçeli ka zier, do t'i marrim të shtrim një gjysmë kokrë limoni që të na forcoj lëngun e tia të reçelit, të pikset reçeli. Reçeli ka zier, ka një aromë fantastike dhe sidomos për mëngjezin me bukë me reçel edhe një gotë qumësht, me krepa, me pancake, me çfarë keni ju dëshirë ta servirni. Si në fillim e hedhim në një tas prej balte, nuk e hedhim direkt në gotë. Këto ishin dhe gatimet e mia, faleminderit që më ndiqni kanalin në